174 km/h. 150 deri në 241 km/h janë këto shpejtësitë çmendura me të cilat shoferët lëvizin autostradën Tiranë-Durrës. Në një rrugë ku shpejtësia maksimale është 90 km/h, shoferët zgjedhin që të udhtojnë me shpejtësi edhe 241 km/h. Në një aksion të ndërmarrë nga policia e Tiranës gjatë fundjavës, janë pezulluar 41 leje drejtimi në autostradën Tiranë-Durrës. Për shkak të shpejtësisë, te normave të lejuara. Makinat janë kapur nga radari dhe me njëherë në ndjekje të tyre, vjet një patrull policie. Për të ndalur këto makina, policia rrugore ngre një posto blok pranë bigalimit të Rinasit, ku më pas bëhet heqja e lejes së drejtimit për shoferët. 214 dhe 241 km/h kanë qenë shpejtësit maksimale që ka arritur të pikas radari i policisë rrugore. Në të dyja raset, kanë qenë dy të rinj. 214 Policia rrugore thot se do të vijojë kontrollin për makinat që ecin me shpejtësi mbi normat e lejuara. Shoferët, përveç se do të gjobiten, rrezikojnë të hyqet patenta nga 6 muaj deri në 1 vit, masa të cilat do t'i vendos komisioni. Ndërkohë, po gjatë fundjavës në Tiranë janë pezulluar 18 leje për drejtim mjeti në efektin e alkoolit.